Auto Club Albania ka mbyllur edhe për këtë vit pjesëmarrjen në konkursin ndërkombëtar të sigurisë në rrugë. Në edicionin e 9, të sigurt mbi dy rrota, u dëshmua qëllimi kryesor i edukimit rrugor të fëmijëve. Konkursi ndërkombëtar këtë vit u zhvillua në Zvicër. Pas qëndrimit tretitor në Gjenevë, katër finalistët kombëtar, Mikea, Sara, Arelt dhe Fabio, kanë shumë çka për të treguar mbi këtë eksperiencë të veçantë. Ne u kënaqëm shumë, donim të fitonim kupën, por nuk e arritëm dot. Bëm më të mirën tonë, domethënë, por çekët na e kaluan edhe disa të tjerë. Por ne mësuam shumë rregullat e qarkullimit, si tabelat e qarkullimit, si mund të ecim në rrugë me biçikletë ose masat mbrojtëse që duhet marrim ne kur jemi në biçikletë. Ne duhet të veshim një kokore, një helmet, disa mbrojtëse për mbryllje, një lek që të dallohemi, një lek fosforeshen që të dallohemi natën kur jemi me biçikletë. Kaluam shumë bukur, u kënaqëm, sigurisht mësuam dhe gjëra të reja. Bëm udhëtime, një ekskursion pas garave. Mësuam shumë rregullat e reja mbi qarkullimin rrugor. Kur dalim në rrugë me biçikletë në Tiranë, do të kemi parasysh gjithmonë para se të kalim rrugën shojmë majtas djathtë sepse edhe shoferët e makinave nuk janë dash perfekt, nuk shohin shumë. E kanë mendjen ndonjëherë, shumica e kanë mendjen nëpër celular edhe kështu. Prandaj mendoj se do të jemi shumë më sigurt këtu se sa në Zvicër. U kënaqëm edhe me ushtrimet që bëm. Pas mësimit vinim piketat, gjërat i bënim gati, merrnim biçikletat dhe bënim prova, të cilat ishin dhe në garë, kur vajtëm. Qëndrimi tretitor, sigurisht që nuk ka qenë vetëm mësim dhe garë. Fëmijët kanë vizituar edhe shumë vendet e Gjenevës dhe kanë fituar kulturën e shteteve të tjera konkuruese. Në Gjenevë ishtëm më sigurt edhe ju respektonin shumë rregullat e qarkullimit. Dërsa këtu në Tiranë një lloj shumë. Këtu mungojnë rregullat, pra shumë njerëz nuk është se i zbatojnë shumë që duhet të kalojnë semaforin me jeshile ose të ecin mbi vijat e bardha. Kurse gjithmonë në Zvicër kur shkuam, gjithmonë rregullat zbatoheshin. Pam njerëz nëpër rrugët e Gjenevës me biçikleta, kishin fëmijët kryesisht kishin helmeta, kishin tek gjunjt edhe tek brylli. Ishin, do me thënë, ishin shumë të siguruar. Ndonë se nuk u këthyen në Shqipëri me trofeo në duar, eksperienca e marë dhe shkëmbimi kulturor mes moshave ishte kryefjale këti kompeticionit të përvitshëm. Për vitin 2019, ishin fëmijët e shkollës Pjetër Budi mbajtësit e Shqiponjës dy krenare në Gjenevë. Është i 9 vitri është që ne marrim pjesë në këtë aktivitet, duke dhënë rezultate shumë të mira dhe duke marrë shumë eksperjenca nga ky aktivitet. Për sa i përket rregullave të qarkullimit rrugor, si nga ana teorike dhe nga ana praktike. Fëmia ose nxënësit duhet të jenë të përgatitur nga ana praktike, të zotërojnë sa më mirë biçikletën, por edhe të kenë, që është e rëndësishme, të kenë njohuri edhe mbi rregullat e qarkullimit, mbi tabelat, të cilat janë të rëndësishme, pasi në bazë të tyre ne do të ecim rrugës për në shkollë, në punë apo për shëtitje. Të vit, konkursi i Auto Club Albania ushtri në 11 qytete, duke përfshirë 104 shkolla pjesëmarrëse. Me bashkëpunimin e ngushtë të institucioneve arsimore, ky konkurs i përvitshëm ka synimin e përmbushjes së misionit të edukimit të fëmijëve për zbatimin rigoroz të rregullave të qarkullimit rrugor.